Nëse kishte njërisi Parlamenti Shqiptar të hënën që shkoi, ishte përpjekja e Sali Berishës për të marrë fjalën dhe pengesa që i bëri Gamta. Kjo opozitë në këtë parlament, me këtë parlament, e dhunuar në këtë shkallë ekstreme, nuk ka bashkëjetesë. Shqipëria ka parë sulmet mbi repartet ushtarake në vitin 97, sulme mbi institucione. Zoti Mazreku, ulunin vend! Zoti Mazreku! Zoti Mazreku! Seanca mbyllet! Seanca mbyllet! Armët në parlament kur Gafur Mazreku qëllonte mbi Azem Hajdarin. Ilir Meta që mësynte Josefina Topallin, e deri tek bilbilat e socialistëve. Por asnjëherë Sali Berisha nuk është përballur fizikisht me kundërshtarët dhe është kujdesur të ruaj distancën fizike. Më shumë se mungesë ndjekësisht të shefit shpirtëror të demokratëve, kjo tregoi se çështja e drejtësisë për opozitën është jetike dhe mbart në thelbin e saj shumë probleme. Së pari është frika se një prokuror i komanduar nga pozita mund të rihapë edhe një herë çështjet, të cilat në të shkuarën kanë qenë arma kryesore e opozitës së Edi Ramës. Por më shumë se sa pasoja ligjore, ajo do të ketë efekt psikologjik mbi radhët e saj. Individët e saj të mbajtur nën presionin e drejtësisë shkaktojnë demoralizim të frontit opozitar. E ndërkohë nuk duhet harruar se ky prokuror mund të bëjë nul disa dosje të hapura në ngarkim të socialistëve. Kjo do të squll armët e sulmit të Selis Blu. Ndërkohë ajo që bëri më shumë për shtypje të hënën ishte rishfaqja e Monika Kryemadhit. Kush ka kujtes politike e mban mend se edhe në kohët kur ishte pjesëtare e socialistëve, Kryemadhi ka qenë organizatore masash dhe njëri i aksionit. Por ngritja e bashkëshortit të saj në hierarkinë të majtës e detyroi të tërhiqej në skalionin e dytë. Ishte një periudhë inkubacioni e më shumë se një dekade, ndërsa sot ajo ka të gjithë hapësirën të shfaqë dhuntitë e saj ku politika e mënyrave të forta është një nga atributet. Shqiptarët kishin kohë pa parë një sulm aq spektakolar të një deputeti mbi qeverinë. Monika nuk di të organizoj vetëm spektakle mitingesh, por edhe protestash. Por LSI-ja ka një problem shtesë krahasuar me demokratët. Ata kanë qenë në pushtet 8 vjetët e fundit, pra nëse demokratët janë paka shumë të qetë me drejtësinë, përjashto disa raste të krerëve të tyre që gjithsesi nga ana formale janë procese të mbyllura, për radhët e LSI-stëve sapo ka filluar. Fakti që Damian Gjiknuri, njeriu i afërt i Edi Ramës, çon në prokurori dosjet e tre ish drejtuesve të ardhur nga radhët e aleatëve të derivonshëm, është vetëtima e parë e rebeshit që do të bjerë mbi kokën e të kuqëve të Kryemadhit. Socialistët me këtë sulm kanë synim jo vetëm të japin spektaklin e radhës për publikun dhe për të treguar që tani fillon larja e hesapeve me abuzuesit e pushtetit, por edhe të trembin radhët e ndjekësve të lëvizjes socialiste për integrim. Pasi kjo është edhe thembra e akilit e kësaj partie, sa do të jetë në gjendje të ruaj antarësinë dhe peshën e saj elektorale pas 8 vjetëve në qeverisje. Ky është një problem që shqetëson partitë më dha, por mbi të gjitha, partinë e Kryemadhit, e cila përveç tranzicionit, duhet të përjetojë edhe kalimin nga drejtimi i Ilir Metës në një komand të re. Ndërkohë, zëri i emocionuar i Edi Ramës në fjalën e tij gjatë ditës së hënë ishte tregues se shumica nuk është e qetë. Nuk ishte zgjedhja e dëshiruar prej nesh, apo prej meje personalisht. Ne dëshiruam një zgjedhje me mirëkuptim përmes dialogut me opozitën. Mirë, opozita zgjodhi rrugën e dëshpëruar të baltës
dhe tymit. Është larg mendsh se ajo është indiferente ndaj zhvillimet në drejtësi dhe kush do të jetë prokuroria dhe gjykata e re. Socialistët nuk janë axhami në politikë që ta marrin me mendje lehtësi dhe të lënë jashtë vëmendjes një armë të tillë siç është drejtësia. Por e gjitha do të kalojnë nën prensingun e opozitës, e cila e di që sot po luftohet për 25 vjetët e ardhshme. Dhe krahu i tretë, po aq i pranishëm në këtë përplasje, janë ndërkombëtarët. Si asnjëherë më parë, gjuha e tyre ka qenë zhveshur nga veli diplomatik. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara ka qenë drejtpërdrejt dhe shpesh ka qenë ai që ka marrë timonin e reformës. Zërat që qarkullojnë thonë se synimi i tij final është futja në dorë e byrosë së hetimit dhe spakut. Këto janë dy armët që do të synojnë të bëjnë piazza pulita në politikën shqiptare, spastrimi i cilit trem të gjithë krahët e politikës, ku shumë kanë frikë se mund të ikë edhe i njomi bashkë me të thatin. Dhe ata që janë spektator, shqiptarët, presin aktin final të një shfaqje që ka 3 vjet që ka filluar. A do të plotësojë reforma shpresat e tyre për një drejtësi të paanshme dhe trup prokurorësh dhe gjykatësish asnjanës? A do të justifikohet shpresa e tyre që drejtësia të jetë edhe peshore dhe jo vetëm shpatë që bie mbi kokat e tyre? Me sa duket, nuk do të presin edhe shumë.